është Aulant Pasha, djali I çiftit nga Vlora, të zhdukur që prej 2015-s dhe që u gjetën të masakruar në Itali pak ditë më parë. Aulant Pasha, edhe pse s'kishte asnjë kontakt me prindrit që prej 2015-s, duket krejt I pashqetësuar teksa shijon ujërat e dedit jon në Vlorë. Në shoqërinë e miqve, në motor ujë në 12 gusht të 2017-s, sipas postimit të tij në Facebook. Por në të njëjtën periudhë ai rezulton se ishte në kërkim nga policia italiane, pasi kishte thyer një urdhër aresti shtëpie në vitin 2016. Prindrit e tij Shpëtim dhe Teuta morën rrugën drejt Italisë në 2015-ën për të takuar të birin, ndërsa ai do dilte nga burgu. Nga ai moment, prindrit e tij humbën kontaktet, duke mos u kthyer më në Shqipëri. Por Taulanti rezulton se është kthyer dhe nga jeta e tij në rrjetet sociale duket I qetë dhe pa pengun e prindërve që shkuan për ta pritur tek dera e burgut. Pikërisht në zonën e burgut ku doli Aulant Pasha, në Suçilano, në afërsi të autostradës Firenze-Livorno, u gjetën dhe 4 valixhet me eshtrat e prindërve. Fillimisht u gjetën 3 valixhe dhe e katërta, një ditë më parë duke patur brenda të gjitha pjesët e trupit të çiftit Pasha. Aulant Pasha, sot 33 vjeç, është në kërkim nga autoritetet italiane dhe personi që për hetuesit italian e shqiptar ka interes të merret në pyetje për fatin e prindërve të tij. Po t'i edhesh një sy rrjetit të ti social, nuk mungon jeta luksoze, varse florint dhe qend pitbull, me të cilët ai në Itali I përdorte si roje të drogës.